Komisioneri për zgjerimin Johannes Hahn në Bashkimin Evropian ka lajmëruar se do të vizitojë Tiranën në javën e ardhshme. Nga samiti për Ballkanin Perëndimor në Londër, Hahn ka thënë se vizita e tij vjen në kuadër të një turi ballkanik që nis me Shkupin me qëllim sqarimin e hapave të mëtejshëm të integrimit. Shqipëria dhe Maqedonia do të nisin në javën e ardhshme të ashtuquajtur procesin screening që përbën një fazë përgatitore mbi hapjen e negociatave. Lajmin e ka bërë të ditur vetë komisioneri i zgjerimit Johannes Hahn, i cili do të vizitojë Tiranën dhe Shkupin për të lançuar aktivitetin ekzaminues Bashkimit Evropian. Eurokomisioneri shtoi se kjo do të jetë një provë për të treguar se sa të vendosura janë të dyja vendet për të çelur bisedimet. Komisioneri për zgjerim Hahn do të jetë në Tiranë dhe në Shkup gjatë javës së ardhshme për të lançuar të ashtuquajtën proces. Zyrtari i lartë i bllokut në një konferencë me ministrin e ardhshëm të Maqedonisë Nikola Dimitrov tha se e kupton të dëshirën për të patur një qëndrim sa më të qartë sa i përket çeljes së bisedimeve, por shtoi se ky proces kërkon një periudhë kohore të caktuar me përgatitjen e rrethanave të nevojshme. Johannes Hahn gjatë fjalës së tij u shpreh se ministri e tha në fjalën hapëse se do të tonte të shite një qëndrim më të qartë nga Këshilli Evropian mbi hapjen e negociatave. Por ajo që dua të them unë është se gjuha që ne kemi përdorur është e njëjtë me procedurat që ne duhet të ndjekim. Ne mund të japim negociatat që nesër, por na duhet përgatitemi. Dhe kjo është detyra jonë për vitin që vjen. Ne duhet të jemi një proces ekzaminimi gjithëpërfshirës dhe unë do të jem Tiranën në Shkup gjatë javës së ardhshme për të lançuar nisjen e këtij procesi. Kjo është një provë mjaft e rëndësishme pasi do të tregojë se sa të vendosura janë këto dy vende në fjalë kundrejt ndarësimit. Do të varet nga ky proces nëse ne do të shkojmë në fazën tjetër në mes vitit tashëm. Sa më shumë të bëhet në këtë proces, aq më shumë do të jetë bërë për negociatat. Mëtej Hahn u ndalë tek strategjia e zgjerimit që u publikua nga Bashkimi Evropian ku theksoi se Brukseli e bëri të qartë se nuk do të pranojë më anëtarë që kanë probleme fshinjësore. Eurokomisioneri inkurajoi zgjidhjen e çështjeve të mbetura pezull mes Shqipërisë dhe Greqisë dhe u shpreh se këto problematika kërkojnë leadership nga ana e politikanëve dhe se shpresonte të shihte progres shumë shpejt. Hahn ka vlerësuar ndër të tjera dhe ratifikimin e marrëveshjes së demarkacionit nga Kosova si dhe akordin historik për çështjen e emrit të Maqedonisë.